Mirëmëngjes, mirëdita dhe mirëmbrëma, vlezri dhe motrat e mia të dashura dhe të gjithë njerëzit që mund të na shohin në këtë moment. Ne e dim që ky është një orar pak i vështirë për në disa vende sepse ka shumë njerëz që në këtë moment gjenden duke punuar, të tjerë duke studiuar, por gjithashtu kemi dëgjuesit tanë të dashur apo spektatorët më mirë aty në shtëpinë e tyre dhe unë e di që ju jeni të rehatshëm në vendet tuaja, prandaj kështu të ulur, le të vazhdojmë duke lëvduar Zotin ton, le të lëvdojmë Zotin ton duke kënduar himnin ton fillimisht ato që këndojmë gjithmonë pa pistë muzikore, sepse ne duhet të mësojmë të këndojmë Zotit pa instrumente muzikore. Dhe sot do i këndojmë për të gjithë vëllezërit e motrat që kanë himnaret e tyre, himnin 205 që thot vetëm në Jezus. Kështu që ju kërkoni me shpejtësi në himnarin tuaj, himnin 205, vetëm në Jezus. Dhe le të këndojmë me gjithë zemër në radhë të parë dhe gjithashtu me instrumentin që Zoti na ka falur fytin tonë. Zërin ton të thjesht, por që këndojmë me gjithë him, me gjithë zemër këtë him dhe të jemi krenar që kemi gjetur një Zot të vërtet. Prandaj këtij Zoti le t'i këndojmë në këtë moment, i lëvduar qoftë Zoti. Solo en Jesús eras feliz, solo por él tendrás amor. Te librará de duda atroz, será tu amante protector, guardado siempre por la fe. Se ahuyenta fácil el dolor, no temas de confiar en él, él es mi gozo, paz y amor. Cuando vivimos por Jesús, la duda retrocederá, Dios te dará su tierno amor y por la fe descansarás. Guardado siempre por la fe, se ahuyenta fácil el dolor. No temas de confiar en él, él es mi gozo, paz y amor. Él tiernamente me guiará por sendas de justicia y paz. Duras las pruebas podrán ser, pero su amor es eficaz. Guardado siempre por la fe, se ahuyenta fácil el dolor. No temas de confiar en él, él es mi gozo, paz y amor. Jesús, mi amante Salvador, confío en ti, mi buen Jesús. Ansío verte siempre en mí, ayúdame a llevar tu cruz. Guardado siempre por la fe, se ahuyenta fácil el dolor. No temas de
confiar en Él. Él es mi gozo, paz y amor. Deri dhe lavdia qofshin për Zotin ton. Dhe kështu, vëllezri dhe motrat e mia të dashura dhe të gjithë njerëzit e tjerë që janë në këtë moment të kujdesshëm për të dëgjuar mësimin e sotëm. Ju ftoj që të uleni dhe gjithashtu ju kujtoj që në herët e shkuara, në dy mësimet e fundit, kemi folur në lidhje me shpirtin e shenjtë, kemi folur në lidhje me premtimin e shpirtit të shenjtë, premtimin që Zoti bëri për të dërguar shpirtin e tij të shenjtë në tokë, që të ishte me qenjet njerëzore, të qëndronte me ta dhe gjithashtu. Në një mësim tjetër, kemi analizuar në lidhje me veprën e mrekullueshme të shpirtit të shenjtë, mbi dhuratat e tij të mrekullueshme. Këto dhurata të mrekullueshme që kemi analizuar, sot do vazhdojmë të flasim për dhuratat shpirtërore, por sot nga një pikë vështrim tjetër. Sot do flasim në lidhje me dhuratat shpirtërore që njerëzit dëshirojnë ai shumë t'i kenë, të kenë dhuratat shpirtërore, por për t'i pasur këta duhen disa rekuizite. Dhe sot do mësojmë vëllezrit, motrat, do rikalojnë gjithashtu mësimin, sepse kjo është për të gjithë. Ky mësim është për të gjithë. Prandaj le të hapim Biblat në librin e parë të Korintasve 12. Në librin e parë të Korintasve 12 do jemi duke lexuar këtu në rreshtin 13, që thotë: sepse të gjithë ne jemi pagëzuar në një frym, të vetëm në një trup, qofshin hebrejnë apo grek, sklever atë lirë, dhe të gjithë jemi ujitur në një frym. Dhe ky varg që na thot këtu apostulli Paul duke na dhënë këtë mësim, ky varg na kujton kur John pagëzuesi ishte duke predikuar mbretërinë qellore. Dhe Gjoni thoshte, pendohuni sepse mbretëria qellore është duke u afruar, dhe ai i referoi Zotit ton Jezu Krisht. Dhe Gjoni thoshte, vjen pas meje njëri që unë nuk jam i denjë as t'i vesh këpucët e ti. Dhe ai do t'ju pagëzoj në shpirtin e shenjtë dhe me zjarë. Dhe këtë thoshte Gjon pagëzuesi, në mes shumë gjërave, në mes të predikimit të ti, që Zoti Jezu Krisht do pagëzonte me zjarë. Dhe këtu apostulli Paul në këtë varg, por i kujton dhe thot që të gjithë jemi pagëzuar në një frym, të vetëm në një trup. Dhe ky trup për shpirt është kisha e Zotit Jezu Krisht, që është trupi i Krishtit. Dhe thot Biblia që Zoti Jezu Krisht është koka dhe trupi i tij është kisha. Kisha është e krijuar nga burra dhe gra që i përkasin vendeve të ndryshme të botës apo kombeve, ata që konvertohen në ungjillin e vërtetë të Zotit Jezu Krisht, ata do jenë pjesë e trupit të Krishtit. Prandaj ne këtu kuptojmë më mirë vargun kur thotë: ne jemi pagëzuar në një frym, të vetëm në një trup. Zoti Jezu Krisht na pagëzoi me zjarr, me shpirtin e shenjtë. Dhe një trup i vetëm që është kisha, të gjithë besimtarët, ai trup është Krishti. Dhe thotë, në qofshi hebrejnë apo grek, sklever atë lirë, dhe të gjithë jemi ujitur në një frym. Zoti na dha që të pim shpirtërisht, simbolikisht, nga një shpirti vetëm, nga shpirti i tij, nga fuqia e tij, që është e njëjta. Dhe këtu në vargun 27, kalojmë në vargun 27, thot apostulli: dhe ju jeni trupi i Krishtit dhe gjymtyrët e tij veç e veç.
Dhe ashtu si trupi ka shumë gjymtyr, trupi ka këmbët, ka dhëmbët, ka lëkurën, ka flokët, dhëmbët, të gjithë gjymtyrët e trupit, thot, në mënyrë simbolike është trupi i Krishtit, i Zotit, dhe duke qenë që ka shumë gjymtyr, do thot që të gjithë ne njerëzit e bashkuar, që se cili nga ne jemi një pjesë e trupit të Zotit Jezu Krisht. Dhe gjithse cilit prej nesh, Zotin a dha nga shpirti ti i shenjt. Dhe duke qënë që unë thoja herën e shkuar që shpirti i shenjt, Zotin a falte dhuratat shpirtërore, ashtu si që a i deshi, si që ashtu a i donë, sepse deri në ditën e sotme, Zotin dhe shpirti i shenjt vazhdon të na japi dhuratat shpirtërore. Por a i jep dhuratat shpirtërore njerëzve të përzgjedhur, njerëz që besojnë në Zotin Jezu Krisht, si birin e Zotit, apo si Zot, besojnë tek ai dhe që ai është pëtimtari, si rruga e vërtet dhe vetme që të çon në jetën e përjetshme, si ndërmjetësi i vetëm me Zotit dhe njerëzve. Kështu që këta njerëz që besojnë në këtë mënyrë, Zoti këtyre i fal shpirtin e shenjtë, dhe unë herën e shkuar ju ftoja që të lexoni Biblën dhe që ju të kërkoni të keni shpirtin e Zotit, të ndjeni të paktën shpirtin e Zotit në jetën tuaj, në zemrat tuaja, që është ndjesia më e bukur që qenit njerëzore mund të kenë, mund të shfrytëzojnë, të kenë shpirtin e Zotit në shpirtin e tyre. Dhe unë herën e shkuar ju lexova të gjitha dhuratat shpirtërore, dhuratat e ndryshme të gjuhëve, të vendosjes së duarve për shërim, të bërit e mrekullive, të profecisë, të gjitha këto dhurata. Kështu që këtu ne do flasim në lidhje me rekuizitin, me rekuizitet që duhet dhe që ne duhet të përmbushim për të pasur këto dhurata shpirtërore. Përveç faktit se të besojmë që Zoti Jezu Krisht është biri Zoti dhe është Zoti. Dhe, këtu në 28, ne lexuam 27-ën që thotë dhe ju jeni trupi Krishtit dhe gjymtyrët e ti veç e veç, dhe thotë dhe Perëndia vuri disa në kish, në kishën tonë, së pari apostuj, së dyti profet, së treti mësues, pastaj veprat fuqishme, pastaj dhunti të shërimeve, të ndimës, të qeverisjes, të larmisë së gjuhëve. Dhe thot në 29, a janë vallë të gjithë apostuj? Janë vallë të gjithë profet? A kanë vallë të gjithë dhunti të veprave të fuqishme? A kanë vallë të gjithë dhunti të shërimeve? A flasin vallë të gjithë gjuhë të tjera, a interpretojnë vallë të gjithë. Por kërkoni me zel dhuntit më të mira, sepse Zoti gjithse cilit i jep këto dhurata, disa janë apostuj, disa janë mësues, disa interpretojnë gjuhët qellore, disa kanë dhuratën e shërimit që do thotë të lutesh për të smurët. Dhe në 31 thotë, por kërkoni me zel dhuntit më të mira. Të thot që ne themi, o Zot, dhe kush do jenë dhuratat më të mira? Thot, kërkoni dhuntit dhuratat më të mira, por unë do t'ju tregoj gjithashtu një udhë shumë më të lartë se të pasurit e dhuratave frymore. Ka një rrugë, ka një udhë, që është akoma më e shkëlqyer, më e lartë se të pasurit e dhuratave shpirtërore. Dhe do vazhdojmë të lexojmë për të zbuluar pse apostulli tha që kishte një rrugë akoma më të lartë se dhuratat shpirtërore. Jo që Zoti tha që nuk ja vlen së pasuri dhuratat shpirtërore, por ai flet që ka akoma më shumë dhurata shpirtërore në trupin e Krishtit, ose më mirë tek ata besimtar që janë në çdo cep të botës, por që gjithse cili prej nesh dëshiron dhe duhet të dëshirojmë të kemi këto dhurata shpirtërore dhe dua më të mirat. Herën e shkuar lexuam që thoshte që dhurata e profecisë është dhurata më e mirë, është dhurata më e mirë sepse dhurata e profecisë shërben për të ndërtuar jetën shpirtërore të kishës dhe të njerëzve.
Kështu që apostulli ndante dhuratën e profecisë që është superiore nga dhurata e të folurit të gjuhëve qellore, sepse të folurit e gjuhëve unë nuk i kuptoj, por as ju nuk i kuptoni gjatë kohës që i flisni. Ndërsa trupi dhe jeta juaj shpirtërore ndërtohet, po sepse ju ndjeni më i lumtur, ndjeni gëzuar teksa flisni gjuhë qellore. Ndjeni shumë i lumtur sepse ju thoni ka një qenie superiore, ekziston një qenie superiore, sepse un jam duke folur në një gjuhë tjetër që nuk e kam mësuar asnjëherë, nuk e kam studiuar asnjëherë, dhe un nuk jam i aftë ta flas këtë nga vetja ime. Dhe as ta ndaloj nga vetja ime. Un flas këtë gjuhë dhe nëse flas këtë gjuhë do thotë që ekziston një qenie superiore dhe prandaj un ndihem i lumtur sepse jam në vendin e jo të gabuar. Dhe kjo është të flasësh në gjuhë qellore që ne ndërtojmë veten tonë, sepse un ndjej që ka një qenie superiore që po më qeveris. Ka një qenie superiore dhe ky është Zoti. Dhe kur njerëzit thonë, jo, Zoti nuk ekziston, dhe nëse unë flas gjuhë qellore, them, por si nuk ekziston ka? Kur unë flas në gjuhë qellore, kush më bën të flas në gjuhë qellore? Asnjë qenie njerëzore nuk ma lejon këtë, vetëm një qenie supreme, një qenie mbinatyrore, do thotë Zoti ynë. Dhe kjo është të mendosh dhe të ndjehesh në këtë mënyrë, do thotë të ndërtosh veten tënde, dhe jetën tënde shpirtërore dhe unë, po edifikohem kur flas gjuhë qellore. Edifikohem sepse të paktën jam e sigurt që Zoti ekziston ose që një qenie supreme ekziston. Dhe thot apostulli që dhurata e profecisë është më e mirë sepse i flet besimtarve, i flet kishës dhe i thot dhe i tregon për thellësinë e zemrës së tyre, dhe mbasi ky person po bën një gabim, po bën një mëkat, i njëron që kjo është e keqe, e dëmshme, dhe shpirti i shenjtë i flet në profeci dhe i thot mos u sill kështu, mos bëj atë tjetrën, dhe ndërtohet jeta shpirtërore e atij personi, jeta e atij personi, dhe prandaj thot që dhurata e profecisë është më e rëndësishme se të folurit në gjuhë qellore. Prandaj, apostulli thot, kërkoni me zel dhuntit më të mira, edhe pse unë do t'ju tregoj një udhë shumë të mirë. Dhe këtu në kapitullin 13 të librit të parë të Korintasve, që do lexojmë nga vargu i parë deri në fund, apostulli fillon duke na dhënë një shpjegim mbi dhuratat shpirtërore, mbi të mrekullueshmen që është të kërkosh dhe të marrësh dhuratat shpirtërore, mbi kënaqësinë që ndjejmë teksa flasim në gjuhë qellore apo profetizojmë, apo vendosim duart, apo teksa kryejmë një shërim apo kemi një zbulesë, por që ka diçka akoma më shumë interesante. Dhe thot në 1:13. Po të flisja gjuhët e njerëzve dhe të ëngjëjve. Dhe ato të njerëzve janë gjuhët tona të lindjes, spanjisht, anglisht, frëngjisht, gjermanisht, italisht, apo çfarë do qoftë. Kjo është gjuha e njerëzve. Dhe të ëngjëjve, gjithashtu, thot këtu, që janë gjuhët që na falë shpirti i shenjtë. Po të flisja gjuhët e njerëzve dhe të ëngjëjve, dhe të mos kisha dashuri, thot, do të bëhesha si një bronz, do thot që krahason apostulli Paul këta njerëz që flasin në gjuhën e njerëzve dhe ëngjëllore, por nuk kanë dashuri, i krahason me një bronz, me një metal që bën zhurmë, apo si cimbal që tingëllon, është një lloj si kur të godasësh një hekur, të godasësh një sen metalik që prodhon një zhurmë të pakuptueshme, të paqartë, dhe thotë kështu, është një burrë ose një grua që ka gjuhët qellore, apo që ka një dhuratë shpirtërore, por nuk ka dashuri. Dhe ky person po mungon, po i mungon Zotit në diçka.
sepse nuk ka dashuri dhe më pas shpjegon se çfarë është dashuria. Sepse nuk është ajo që ju imagjinoni. Ju imagjinoni që dashuria është për qafime, puthje, për këdhelje. Apo që dashuria është të themi të duam, të kemi gjanë, të adhurojmë. Jo. Kjo nuk është dashuria për të cilin po fletë këtu. Le të vazhdojmë në rreshtin e në vargun e dytë që thotë, edhe po të kisha dhuntin e profecisë. Që është shumë i rëndësishëm, ashtu si që tha apostulli, dhurata e profecisë është shumë e rëndësishme, po të kisha dhuntin e profecisë edhe të dija të gjithë misteret dhe mbarshkencën, dhe po të kisha gjithë besimin, sa të luaja nga vendi malet. Por të mos kisha dashuri, nuk do të isha asgjë. Nuk do të isha asgjë. Dhe në tre, edhe po të ndaja gjithë shkam timen, që të usheja të varfrit, dhe po të jepja trupin tim që të digjej, e të mos kisha dashuri, nuk do të vlente asgjë. Do më pëlqente që gjithashtu dhe ju të jeni duke lexuar, të mos më vlente asgjë. Dhe kështu apostulli përmend të gjitha kualitete dhe të gjitha kualitetet e bukura që do të thotë të kesh të gjitha dhuratat shpirtërore, fuqinë e Zotit, të bësh mrekulli, të kesh zbulesa, të njohësh të gjitha mistere, të gjithë shkencën. Thotë që dhe të jepja trupin tim që të digjej për fjallën e Zotit, por nëse nuk ka dashuri, e gjitha kjo nuk do vlente asgjë. Dhe kjo është ajo që ndodh, që Zoti dha dhuratat shpirtërore, që më shumë se 2000 vite më parë, kur Zoti Jezu Krisht u ngjit në qell, i tha apostujve të tij që ndronin në Jeruzalem, sepse do vi Shpirti i Shenjtë, do ju mbushi, do ju japi fuqinë qellore dhe ju do keni fuqi, ju do flisni në gjuhë qellore, do jeni duke bërë mrekulli, duke bërë shërime, do predikoni ungjillin në të gjithë botën, do bëni mrekulli, do bëni çuditëra duke u përdorur nga Shpirti i Shenjtë, me Shpirtin e Shenjtë që do vi shumë shpejt dhe ata u bindën dhe kështu efektivisht tregon tek Aktet e Apostujve që erdhi dita e rrëshnajave, se Zoti zbriti me Shpirtin e Tij dhe të gjithë ata që ishin atë salltën 120-të morën, u pagëzuan me Shpirtin e Shenjtë dhe me të gjitha dhuratat shpirtërore, filluan të flasin në gjuhë qellore, të profetizonin, të bënin mrekulli, të bënin çuditëra, të jepnin sinjale, dhe në atë ditë u konvertuan 3000 veta, sepse ata pan mrekullit dhe pan gjithçka që po bënin këta njerëz duke folur në gjuhë qellore, duke profetizuar dhe thonin që po na tregon jetën time, thellësinë e jetës time, askush nuk e din dhe ky person po ma tregon, kjo mund të vi vetëm nga Zoti, dhe prandaj u konvertuan 3000 vet në atë ditë. Mirë, të gjithë të lumtur me dhuratat shpirtërore, vazhduan përpara, vazhduan duke punuar dhe duke ungjëllzuar. Dhe kaloi kohë, kaluan vite. Kaloi ai moment i ungjëllzimit dhe duke bërë mrekullitë, duke dhënë sinjale, duke bërë çuditëra dhe çdo sa më shumë dishepuj të njerëzve konvertohesh dhe më shumë njerëz konvertoheshin, derisa erdhi turni i Palit të predikonte dhe Pali u fshehej në shkretir dhe në 2 vite Zoti Jezu Krisht i dha zbulesën e të gjithë ungjillit dhe se si të predikonte dhe se si të kthehej në liderin e paganëve. Dhe këtu Pali po mëson në librin e Korintasve, po i mëson fal zbulesës që Zoti i dha, sepse Zoti zbuloi ungjillin e tij perfekt. Dhe Pali thotë që mua apostujt e tjerë nuk mësuan as Pietri, as Gjoni, dhe as ata që ishin me Zotin Jezu Krisht, ata nuk mësuan asgjë, por ishte Zoti në mënyrë të drejtë për drejtë që më mësoi. Dhe ajo që flet këtu ndodh sepse Zoti vet i mësoi dhe thot Pali
që janë të gjitha dhuratat shpirtërore. Sa bukur që të kemi dhuratat shpirtërore dhe të vazhdojmë me mrekullit, me çudirat, me të gjitha sinjalet, sa e bukur është të gjitha kjo. Por, Zoti thotë që nëse nuk ka dashuri, nuk shërben asgjë, nuk jam asgjë. Dhe në 4, Pali fillon dhe na shpjegon më qartë në lidhje me dashurinë, duke na shpjeguar se çfarë është dashuria. Dhe thot, dashuria është zemërgjër. Dhe si u duket kjo, që dashuria është zemërgjër? Pra ata që thonë, a jo, dashuria është për qafime dhe sa lumturi. Dhe këtu thot që është zemërgjër, e vuajtur. Dhe atëherë nuk qënë ka vetëm për qafime, puthje dhe fjalë të bukura. Dashuria është diçka tjetër. Thot që është plot mirësi. Do thot, dashuria bën të mirën. Bën më të mirën për njerëzit. Është plot mirësi. Kush ka dashuri, bën gjëra të mira. Kush ka dashuri, vuan për uljen, vuan shpërfilljen e të tjerëve, vuan braktisjen, vuan të keqen, vuan kalunjet, vuan fjalët e këqija dhe vuan shumë gjëra. Dhe kush ka dashuri, vuan nga të gjitha këto, dhe vazhdon të jetë i mirë, vazhdon të bën të mirën. Kush ka dashuri, nuk ka zili. E shihni, dëgjuesit e mi të dashur, spektatorët e mi të dashur, që dashuria nuk është ajo që ne kemi menduar. Dashuri të dua, jeta ime të dua, eja këtu dashuri, shko atje dashuri, kjo nuk është dashuria. Këtu thot që dashuria nuk ka zilim. Kështu që një burrë ose një grua që ka dashuri, nuk është ziliqar, nuk rekoset dhe nuk fryhet. Në këto fjalë, krekosja po të fryhet, përfshihen shumë gjëra, le të themi arroganca, krenaria. Një person që është arrogant, një person që është i fort, plotinat, një person që urren, një person që jeton plot me inate, duke dashur që t'i bëj keq njerëzve të tjerë, sepse thjesht dëshiron, sepse ndjen zili për ta, sepse është ambicioz. Një burrë ose grua që ka këto gjëra, nuk ka dashuri. Dhe këtu në 5 thot, dashuria nuk sillet në mënyrë të paluajtshme. Nëse apostulli Paul do numëronte të gjitha gjërat e pahishme, nuk do mungonin, nuk do mjaftonin të gjitha këto faqe. Çfarë është të bësh diçka të pahishme? Le të japim disa shembuj të thjeshtë të gjërave të pahishme. Për shembull, tradhtia, kurvëria, hajdutëria, vrasja, dhunimi, agresiviteti ndaj të tjerëve, dhuna ndaj të tjerëve, braktisja, mos organizimi, papërgjegjshmëria në familje, me të dashurit, ata që braktisin fëmijët e tyre, ata që braktisin prindrit, familjarët e tyre, që nuk i shtrin dorën atyre. Dashuria nuk bën asgjë të pahishme, ata që vjedhin, që sekuestrojnë, ata që shkojnë dhe bëjnë magji, ata shkojnë tek magjistarët e spiritistët duke i bërë magji dhe të keqe komshiut, komshies, bashortëve, fëmijëve, sepse ka zili dhe nuk duan që të jenë të lumtur, prandaj le të shkojmë dhe t'i bëjmë magji. Kjo është të bësh gjëra të pahishme. Ata që gënjejnë, që mashtrojnë, ata që i bëjnë keq të tjerëve, e gjitha kjo do thotë të bësh diçka të pahishme. Dashuria nuk bën asgjë të pahishme. Dashuria nuk bën asgjë nga këto gjëra. Dashuria nuk kërkon të sajat. Dashuria
nuk kërkon të sajën një burrë ose një grua që ka dashuri, jep gjithçka, jep gjithçka, i fal gjithçka të tjerëve. Që të tjerët të kenë, të hanë, të lumturohen. Unë edhe pse unë nuk e kam këtë gjë, rëndësika që të tjerët jenë të lumtur dhe unë ndjehem i lumtur. Nëse ju jeni lumtur, sa lumturi, sepse dhe unë ndjehem i lumtur që ju jeni të lumtur. Dhe prandaj unë po jam ohoj vetes duke dashur që të tjerët të kenë gjithçka. Thot që nuk kërkon të sajat. Por jo, ai që nuk ka dashuri dëshiron gjithmonë vendet e para. Më përparun, unë gjithmonë në vendin e përparë, unë le të haj, unë të kënaqem dhe për të tjerët nuk më intereson dhe nëse janë duke vdekur, së ngrënin. Dhe nëse ecin të zhveshur në rrugë nuk më intereson, rëndësia që unë të kem dhe të bëj. Dhe unë të jem mirë dhe të ndjehem krenar i lumtur me veten time. Por jo, dashuria nuk dëshiron vetëm të ketë për vete. Dhe thotë që dashuria nuk pezmatohet, nuk pezmatohet, apo irritohet, apo inatoset me njerë dhe me inatin e ti duke ofenduar stimën e të tjerve, dhe fillojnë inatit, fillojnë fjalët e këqija, shumë fjalët e këqija për shkak të irritimi dhe pezmatimi, dhe thot, nuk llogarit të keqen dashuria. Shumë njerëz shkojnë dhe vrasin një person tjetër thjesht për inat. Shkojnë dhe i bën një magji të tjetrit, thjetëm për inat, apo për shkak të inatit që ka mbajtur për vite e vite, ose shkojnë bën një akuzë thjesht për t'i bërë keq, për t'u hakmarrë. Dhe këtu nuk është dashuria. Dhe ne këtu fillojmë dhe kuptojmë se cila është dashuria dhe shumë e rëndësishme që ne të kujtojmë të gjitha këto gjëra, sepse ne duam të jemi perfekt, ne duam të jemi të drejt, ne duam të shkojmë me Zotin, ne duam të shkojmë dorë për dorë me Zotin, dhe duke qënë që duam të shkojmë dorë për dorë me të, ka shumë burra dhe gra për të cilët mund të kemi besim dhe thonë, duke qënë që unë kam të gjitha dhuratat shpirtërore dhe atëherë qielli është i imi. E kam jetën e përjetshme të fituar, sepse shisa shumë dhurata shpirtërore që Zoti më dha. Dhe me këto dhurata shpirtërore, do krijoj dhe një kishtime më veçmas. Dhe këtë, thonë shumë njerëz, shumë besimtar, por rezulton që harrojnë që nuk patën dashurinë në jetën e tyre. Dhe duke mos patur dashuri, nuk i shërben, nuk një shërbeu apo nuk do t'i shërbej të pasurit e të gjithë dhuratave shpirtërore. Dhe çfarë ndodh këtu? Dashuria, jemi këtu duke shkoqitur të gjitha këto vargje dhe duke qartësuar varg pas vargu se çfarë është dashuria. Çfarë është të kemi dashuri dhe të mos kemi dashuri në jetën tonë. Dhe thot në 6, dashuria nuk gëzohet për padrejtsinë. Kur ne shohim që i bëjnë keq një personi, ne vuajmë me këtë person. Ne vuajmë teksa shohim vuajtjen e atij personi. Por ai që nuk ka dashuri, ai lumturohet. Ah, më mirë që i ndodhi kjo. Ah, gëzohem shumë që i ndodhi kjo. Që i ndodhen këto ditë të vështira, këto momente të vështira më gëzon shumë. Dar Zoti vazhdon dhe bëhet akoma më keq, dhe të mbytet akoma më shumë në trishtimi, në smundje, në aksidenti, në çfarë do qoftë. Por jo, dashuria nuk gëzohet për padrejtsinë, por përkundrazi, gëzohet për të vërtetën, për të drejtsinë, për ndershmërinë, për integritetin. Le të jemi të drejtë, të jemi të ndershëm, të nderuar nga të tjerët, dhe në këtë gëzohet ai që ka dashuri në zemrën e tij. Dhe në 7 thot, i duron të gjitha, i beson të gjitha, i shpreson të gjitha, mban çdo gjë. Ka durim, në një farë mënyre ka tolerancë, ka durim,
duron, përullet, nënshtrohet, pranon, e lëm veten që ta përullin dhe ta tallin. Vazhdon përpara duke besuar në Zot, vazhdon duke pritur që një ditë Zoti do ta ngrërë. Zoti do ta vendosi në vendet më të larta. Nuk do hakmerret ndaj askujt. Beson që Zoti do jetë aty për ta ngritur, për ta forcuar, për ta bekuar, dhe që do vi dita e ti. Të gjitha i vuan, të gjitha i pre, të gjitha i duron. Dhe në te thot, dashuria nuk bie poshtë kur. Thot, dashuria nuk bie poshtë kur. Dhe në vargje që kemi lexuar, kuptojmë që dashuria ka të bëj me mëkatin. Të, duke mos patur dashuri, do thot që ne mëkatojmë dhe gjithçka që quhet mëkat ka të bëj me jo dashurin, ndërsa kush ka dashuri, do thot që nuk po mëkaton. Ai që ka dashuri nuk praktikon mëkatin. Dhe ju e dini se cilat janë mëkatet, mëkatet janë të shumta. Le, u mund përmend shumë prej tyre, krenarin, kritikën, thashë themet, përfoljen, urrejtjen, hakmarrjen, ambicia, keqdashja, të gjitha këto janë mëkate. Dhe këtë nuk duhet ta ketë asnjë burr dhe apo grua që ka dashuri në zemrën e tij. Kështu që dashuria është ajo që nuk është ajo që ne mendonim, nuk janë përqafimet, puthjet dhe përkëdhelet, dhe as fjalët e bukura e të ëmbla, dhe asnjë nga këto gjëra. Dashuria është diçka tjetër siç e shihni, është mos mëkatosh. Kur dikush t'ju thotë juve, "Ky burr apo grua nuk ka dashuri," atëherë, ju nuk e dini se çfarë do të thotë. Ju thoni që ky burr apo grua nuk ka dashuri sepse po tradhton, sepse po vjedh, apo se po vret, apo një person që bën shumë gjëra të këqija. Një që mban inate, që merret me thashë theme, apo që thyen me fjalë të pa duhura, të pa hishme njerëzit. Dhe kur ju e dëgjoni që thot këto gjëra, atëherë ju thoni ky person s'ka dashuri. Ky jeton duke ofenduar, duke bërë keq ndaj njerëzit që e rrethojnë. Nuk ka dashuri. Dhe mos të ngatrojmë dashurinë. Dhe kjo dashuri që flet Zoti këtu nëpërmjet palit, po flet për mos bërjen asnjë lloj mëkati. Dhe kjo është ajo që apostulli donte, që të gjithë burrat dhe gratë që kanë besuar në Krishtin Jezus, në rrugën që të çon në jetën e përjetshme, në rrugën e vetme, sepse thotë që Jezu Krishti është rruga e atit. Zoti Jezu Krisht është, unë jam rruga e vërteta dhe jeta. Jam rruga që të çon në jetën e përjetshme, jam e vërteta, do të thotë që ajo që unë predikoj, unë gjillin perfekt, ajo është e vërteta, besojeni, dhe unë jam jeta, duke dashur që njerëzit të kuptojnë ti do kesh jetën e përjetshme, sepse ndjek rrugën time, ndjek shembullin tim. Zoti Jezu Krisht, ai u sol si burr, si njeri në tokë, si një qenie njerëzore, dhe ai ishte perfekt. Ai kishte dashuri. Ai kishte dashuri në jetën e tij dhe kishte të gjitha dhuratat shpirtërore. Kishte të gjitha dhuratat shpirtërore sepse ai punoi si qenie njerëzore. Dhe kishte dashuri dhe prandaj ishte i plotësuar, ndërsa ne, ndjekësit e ti, ndjekësit e Zotit Jezu Krisht, ndjekësit e ungjillit të vërtet të Zotit ton, duhet të kemi të gjitha dhuratat shpirtërore, por gjithashtu duhet të kemi dashuri. Dhe këtu në 10, në vargun e 10, ose më sakt në 9, 8, sepse këtu thot në 8, dashuria nuk bie poshtë kurrë. Por profetësi do të shuhen, thot, profetësi do të shuhen, gjuhët do të pushojnë dhe njohuria do të shuhet. Dhe ky varg, këtë varg e kanë përdorur dhe vazhdojnë ta përdorin shumë besime fetare për të thënë që sot në shpirtin e shenjtë nuk ka më shpirt të shenjtë,
Nuk ka më dhurata dhe as dhurata shpirtërore dhe as profeci, sepse kjo ishte vetëm për kishën primitive. Por, sa të gabuar që janë të kësa japin këtë interpretim, le të kuptojmë interpretimin e këti vargu që thot dashuria nuk bie poshtë kur. Do thot që dashuria do zgjasi deri në përjetësi. Dashuria kur nuk bie poshtë sepse është perfekte, sepse dashuria do vazhdoj deri në përjetësi. Atje në përjetësi nuk do më katojmë. Por profetësi do të shuhen, gjuhë do të pushojnë dhe njohuria do të shuhet. Kështu, kur do të pushoj profetësia, gjuhët qëllore dhe shkenca, kur Zoti Jezu Krisht të vi nga ret, dhe thot kështu Biblia, kur Zoti Jezu Krisht të vi për mes reve, për të marrë kishën e ti, popullin e ti, trupin e ti, dhe në atë moment, do ketë shumë njerëz të kishës e ti që po binden, dhe këta njerëz do transformohen në një trup të lavdishëm, dhe që do ngjiten në qiell nëpërmjet reve për të ndjekur Zotin Jezu Krisht, dhe ndërsa ata që vdishën në Zot, edhe pse kanë shumë shekuj që kanë vdekur, ata gjithashtu do ringjallen, sepse për Zotin nuk ka asgjë të pamundur, do ringjallen, dhe do shkojnë me të përmes reve për të ndjekur Zotin. Dhe kur kjo të ndodh që njerëzit të ngjiten përmes reve për të ndjekur Zotin, shpirti i shenjtë gjithashtu do ngjitet me kishën. Dhe me siguri që njerëzit që do mbesin janë ata që do besin për përhumbjen, sepse nuk deshën të ndjekin ungjillin, nuk deshën të besojnë në ungjillin e vërtetë të Zotit Jezu Krisht. Kështu që ata do mbesin, dhe është logjike që shpirti i shenjtë nuk do shfaqet më për ta, sepse kisha e tij në këtë moment është mes reve me Krishtin dhe shpirti i shenjtë do ngjitet. Dhe kjo do jetë dita që do përmbushet vargu 8. Dashuria asnjëherë s'do marrë fund sepse do jetë për jetë, profeci do mbarojnë dhe gjuhët gjithashtu dhe shkenca në ditën kur Zoti të vijë mes reve për kishën e tij. Dhe kjo do ndodhi kur do përmbushet vargu 8. Kështu që Zoti s'ka ardhur akoma, shkenca dhe njohuria vazhdon të punojë, njohuria vazhdon të avancojë, kështu që ne gjithashtu jemi duke eksperimentuar të folurit në gjuhë qellore, në dhuratë shpirtërore, ne kemi shfaqjen e Zotit. Dhe prandaj ne besojmë që Zoti dha dhuratat përgjithmonë për ekzistencën e qenies njerëzore. Jan këto dhurata derisa qenit njerëzore të jetojnë duke dhuratat e tyre, dhe kur Zoti të vi mes reve, atëherë këto dhurata do mbarojnë. Ashtu, duke qënë se Zoti s'ka ardhur akoma, këto vazhdojnë dhe funksionojnë, dhuratat shpirtërore vazhdojnë, funksionojnë, por duhen të shoqëruar me dashurin. Dashuria dhe dhurata duhet jenë së bashku, duke punuar të një burra po një grua, dhe në nëndë thot, sepse ne njohim pjesërisht dhe profetizojmë pjesërisht, ne kemi njohje pjesë të pakët, një pjesë në lidhje me misterin e Zotit, në lidhje me fjalën e ti, ne njohim vetëm një pjesës të kësaj, ne nuk njohim gjithçka, plotësin e Zotit, sepse ka shumë mistere që Zotit nuk i zbulon, nuk i azbulon që njeve njerëzore. Si ju duket që Zotit Jezu Krisht e pyet të ndishempujt e ti dhe i thanë Zot, kur do ndodhi që ti do vish dhe do mbaroj bota? Dhe a i tha, asë ëngjit e ati ti me din dhe aq më pak biri e din dhe as ëngjit dhe atë e din vetëm Zoti dhe e din vetëm për vete dhe nuk ja thot as kujt, kështu që do thot që Zoti ka misteret e ti dhe që Zoti nuk do ja zbuloj të gjithë misteret që neve njerëzore dhe prandaj thot ne njohim pjesërisht dhe profetizojmë pjesërisht dhe gjithçka e bëjmë pjesërisht dhe në lidhje me profetësin që është pjesët do thot që nuk është gjithçka që një person don. Njerëzit duan shpeshherë dhe kërkojnë profeci. Dhe ka njerëz, ka persona që nuk e kuptojnë dhe e marrin profecin si kur të ishte një magji. Dhe
kjo nuk është korrekte. Dhe ikin nga kisha dhe them për njerëzit e sa po ardhur në kishë, jo ata që kanë shumë vite, sepse tani ma ata e njohin doktrinën, por njerëzit e sa po ardhur emocionohen sepse japin profetësi dhe se Zoti i tha, ti e i trisht, ti ke vuajtur shumë, ati në shtëpinë tënde, se bashkorë ti ju të bënd të vuash, po ndo ndryshoj shtëpinë tënde dhe t'jap lumturi dhe thot, po, po, kjo është e vërtet, unë jam duke vuajtur dhe ky person si ka mundësi që e din, do thot që a i shfaqe dhe është i vetmi që një zemrën ton, pjesën ton intime. Dhe njerëzit emocionohen dhe më pas vazhdojnë vi në kishë dhe thonë unë dua të më thot më shumë, unë dua të më thot nëse unë do divorcohem apo jo, nëse divorcohem e këdo martohem pra pastaj, dhe unë dua të shkoj në kishë të shonë nëse do ta kem të biznes apo parat, apo atëherë unë pashkoj në kishë të më profetizojnë dhe të shonë nëse do ta bëj udhëtimin. Dhe marrin gjithë sikur të ishte një magji. Dhe kjo është nuk është ajo që Zoti don. Zoti don t'i flasë njerëzve dhe të udhëzoj jetën e ti shpirtërore, ti thot mos më katoni, mos kini dyshime, mos kini inate, urrejtje, kini durim, jini të mëshirshëm. Dhe kjo është ajo që Zoti don që njerëzit të bëjnë dhe don që njerëzit të kuptojnë gjithçka dhe jo të mendojnë se si të shkoj të vishem e të kuqe, Leila, të shojmë nëse Zoti do më thotë që vishu kështu apo ashtu, dhe e marrin fjalën e Zotit sikur të ishte magji dhe kjo është jo korrekte, sepse Zoti na dha dhuratat këtu që njerëzit të vinë dhe jo të din të ardhmen. Profecia është për të ndërtuar jetën shpirtërore, që njerëzit të ndryshojnë, të korrigjohen, të largohen nga mëkati dhe të jetojnë një jetë të drejtë, të kenë dashuri në jetën e tyre, që njerëzit të kenë dashuri, të jenë të mirë, të mëshirshëm, mos t'i bëjnë keq askujt, mos t'i bëjnë dëme njerëzve të ngjashëm, dhe prandaj shërbejnë dhuratat shpirtërore dhe profecia që Zoti na fal. Dhe askush mund të kesh interpretoj dhe të marri profecinë si të ishte një magji, sepse Zoti nuk do ju thot këtë. Dhe kështu vjen një grua dhe thot, un kam dy pretendent dhe un po iki të dëgjoj profeci dhe të më thon se cilin prej të dyve të pranoj, Gjonin apo Palin. Dhe duke qënë që Zoti nje qëllimin, Zoti i natoset dhe nuk i flet as për Gjonin, as për Palin dhe as për gjë në lidhje me këtë, por i thot, ki besim, shko për para, kërko dhuratën shpirtërore, lexo Biblën, mu lut, dhe këtë Zoti thot, dhe e thot atëherë unë nuk dua këtë, mu nuk më tha asgjë, nëse është Pali apo Gjoni, dhe i natosen dhe ndjehen të pakënaqur dhe kërkojnë diçka tjetër, kërkojnë gjëra materiale në vend që të kërkojnë jetën shpirtërore, në vend që të kërkojnë Zotin të kenë dashuri, të kenë etje, të jenë të mëshirshëm, të shenjtë, perfekt, të lutan. Dhe kjo është ajo që ndodh. Këtu është kur thotë që ne njohim pjesërisht dhe profetizojmë pjesërisht, të thotë që nuk dëgjojmë gjithçka që duam. Vim këtu dhe duam të profetizojmë dhe Zoti të na thotë gjithçka që nga mëngjesi dhe deri në darkë, por jo, kjo nuk është kështu. Zoti flet për atë që keni nevojë për jetën tuaj shpirtërore, që ju të drejtoheni, që ju të ushqeni shpirtin tuaj, të keni besim te Zoti, të doni Zotin, të keni besim që ai do ju ndihmoj, do ju bekoj. Dhe nëse doni shumë gjëra fizike dhe materiale, duhet të luteni dhe t'i kërkoni Zotit. Dhe nëse ju është jeni i sinqert apo e sinqert në lutjen tuaj, atëherë Zoti në çdo ditë në një profeci mund t'ju përgjigje dhe t'ju thotë, ti më ke kërkuar shumë në lutje, që unë të jap mundësinë që të kesh një shtëpi tënden, unë do të plotësoj atë dëshirë dhe do t'jap atë pasuri që ti t'jetosh i lumtur, sepse ti ke qenë i sinqert dhe mi e lutur me sinqeritet, prandaj unë po i përgjigjem kërkesës tënde. Këtë pun Zoti, por ne nuk duhet të jemi materialistë, të vim dhe të kërkojmë e të kërkojmë, sepse Zoti nuk do i përgjigjet kapriqës tonë. Dhe këtu përmbushet nënta, sepse ne njohim pjesërisht dhe profetizojmë pjesërisht. Kjo është pjesërisht pakës dhe jo në plotësi. Dërsa në 10, dikush më pyeti para pakosh dhe më tha, Zoti, çfarë ju tha juve në lidhje me koronavirus? Dhe unë ju përgjigja, asgjë. Zoti nuk më tha asgjë, sepse unë këtë e marrë si një provë, si një eksperiencë që Zoti po jep njerëzimit që ata të refleksionojnë,
të reflexionojmë të gjithë, të mendojmë në lidhje me atë që mendojmë, por dhe se si e kërkojmë Zotin e në të mirë dhe të keqë që duhet ta kërkojmë atë në ditën e të mira dhe në të ditët e këqija, lavdi Zotit. Prandaj pse duhet na përgjigjet në lidhje me koronavirusit, se nga u krijua, kush e krijoi, Zotit kjo nuk intereson, kjo nuk ndërton jetën shpirtërore. Me këtë nuk do shkoj as në qiell as në ferr nëse di në lidhje me koronën, por thjeshtësisht Zot, na ruaj. Na ruaj që mos të smuremi. Na ruaj Zot. Dhe nëse vlezrit dhe motrat janë smurur, Zot, shik të vlla apo motër që është në spital nga kjo smundje, nga kjo virus, shëroje. Dhe Zoti e ka shëruar, e ka shëruar, i lëvdishëm është Zoti. Dhe ne këtë bëjmë, por duhet të veprojmë me njohuri, me kujdes, sepse nëse si fëmijë kërkojmë gjithçka Zotit, Zoti nuk do na i përgjigje të gjitha, sepse ai e din që ne flasim dhe se çfarë flasim me zgjuarsi apo çfarë e bëjmë me kapriço. Dhe faktin që ne jemi kapriços, Zoti nuk do na e pranoj. Dhe prandaj duhet të maturohemi dhe të kuptojmë gjërat me zgjuarsi, që kur të paraqitemi para Zotit ta bëjmë me shumë zgjuarsi, me shumë maturitet, me shumë njohje. Dhe këtë Zoti po na mëson, i lavdishëm qoftë ai. Dhe këtu vazhdojmë duke mësuar vëllezër, duke mësuar që dhuratat shpirtërore janë shumë të rëndësishëm, por duhet të ecim me dashurinë dhe ne kuptojmë se çfarë do thotë të kemi dashuri, që mos mëkatojmë, mos të bëjmë asnjë lloj mëkati, por përkundrazit jemi të shenjtë, të drejtë dhe kështu dhurata shpirtërore do funksionojnë, në një mënyrë perfekte në jetën tona. Sepse po, në kishë, burrat apo gratë, vëllezrit apo motrat marrin dhuratat shpirtërore, që Zoti jep dhuratat shpirtërore, që njerëzit të ndryshojnë, që njerëzit të entuziazmohen, dhe të kenë një ndryshim jete, të jetojnë një jetë të shenjtë, të largohen nga mëkati, të lënë të gjitha këto gjërat e këqija dhe të paduhura. Kështu që ndodh që këta vëllezër dhe motra që kanë dhuratat shpirtërore, që profetizojnë apo vendosin duart, nuk duan të ndryshojnë sepse janë kapriqos dhe vazhdojnë me mëkatin e tyre, vazhdojnë në mëkat. Dhe çfarë mendoni ju që do bëj Zoti me ta? Zoti, ajo që bën është i ndëshkon dhe si i ndëshkon. Disave i heq dhuratat, të tjerve i lën dhuratat, por lejon që të vi djalli dhe ti mashtroj, ose lejon që kapriçot e tyre të mashtrohen vetë me kapriçot e tyre, të mashtrohen nga vetja e tyre, sepse nuk janë të sinqert, sepse nuk ndryshojnë, sepse janë duke vazhduar të ecin në mëkat. Zoti pa që kishte shumë mëkate dhe i jep dhurata dhe shpirtin e tij që të ndryshojnë, por këta njerëz nuk duan të ndryshojnë. Vazhdojnë me kapriço, dhe Zoti vazhdon në rrugë tjetër, duke i hequr gjithçka, dhe profecia e tij nuk do jetë korrekte. Por përkundrazi kthehet në kapriçon e zemrës së këtij njerëzi dhe Zoti nuk do ta përdori më, i heq mbështetjen sepse nuk deshi të largohej nga mëkati, nuk deshi të kishte dashuri. Zoti i dha dhuratat shpirtërore, por ai nuk deshi të kishte dashuri. Pra ndaj dhuratat e tij, ose i largon, ose ja ndryshon. T'ja bën të jenë të gabuara, të jenë një mashtrim dhe personi do mashtrohet dhe ndodh që mashtron dhe njerëzit e tjerë. Dhe kjo mund të ndodhi. Dhe kështu ka ndodhur në antikitet, kur lexoni Jeremian, kur lexoni Ezekielin, dhe aty Zoti i thot dhe flet në lidhje me profetët e gënjeshtër, për profetët e gënjeshtër që ishit kokë fort, që nuk pat dashuri e tuat në mëkat, profetizuat nga zemra e juaj vetëm për të kënaqur njerëzit, princët, mbretërit, për t'i bërë ata të lumtur, për t'i kënaqur ata me idenë e tyre, ju profetizuat se ç'deshët dhe nuk i këshilluat, nuk i korrigjuat ata, kur unë tregoja që ata mëkatonin, ju nuk i thata asgjë. Përkundrazi duart trokisni dhe i thoni vazhdoni se Zoti do ju bekoj dhe ecni përpara. Zoti u inatos dhe i tha, teksa ju bët këtë, atëherë unë ndryshova
profecin tuaj në gënjeshtër dhe ju kthyet në profet të gënjeshtër. U kthyet në profet të gënjeshtër sepse ju deshët të gëzonit që një njerëzore për para se të ishit perfekt të drejt dhe të shenjë para Zotit. Duke u korrigjuar dhe duke mësuar një person që të largohej nga mëkati që të jeton të jetë të drejt, ju nuk e bët këtë. Për shkak të frikës, apo më sakt sepse nuk ishit në vendet të para dhe të gjitha këto ndodhen, nuk pati dashuritë në antikitet, pati jo ndershmëri në lidhje nga këta profet dhe prandaj Zoti u largua nga ata dhe ata u kthyen në profet falso të gënjeshtërt dhe dhuratat që Zoti jep njerëzve, i jep kishës, i jep besimtarve, i jep dhuratat shpirtërore, por duhet të kemi dhe dashuri, duhet të kemi dashurin, do thot mos më katojmë, që gjithçka të jetë perfekte, dhe kështu që një dit ju të konvertoheni dhe të mos jeni një profet falso, apo si një person që flet gënjeshtra, dhe kjo është ajo që ndodhë. Kështu që, ne sot duhet të flasim në mënyrë të qartë, ti flasim gjërat ashtu si që janë, në mënyrë që gjithë se cili të mësoj, ne duhet të mësojmë sepse Zoti po na mëson rrugën e ti. Kështu që, ne duhet të vazhdojmë këtu në leximin ton. Dhe thot në 10, apostulli, por kur të vi përsosmëria, atëherë ajo që është e pjesshme do të shuhet. Kur të vi përsosmëria, do thot kur ne të jemi atje me Zotin në përjetësi. Atje është përsosmëria. Atje do mbarojnë gjithçka që është e pjesshme, që është pakë, sepse do jemi me Zotin dhe do shohim Zotin në përsosmërinë dhe në plotësinë e tij dhe atje do kuptojmë shumë misteret të Zotit, do kuptojmë shumë gjëra të tij. Dhe në 11 thot, dhe kjo ndodh si një fëmijë kur isha fëmijë, flisja si fëmijë, mendoja si fëmijë, arsyetoja si fëmijë, kur u bëra burr, i flaka gjërat fëminore. Dhe do thot dhe kështu është jeta shpirtërore jona. Tani më ne jemi fëmijë, kemi pak nga dhuratat shpirtërore, kemi pakës që Zoti na ka dhënë, kemi profecinë, vendosjen e duarve, shërimet, mrekullitë, kemi pakës nga të gjitha këto gjëra, por një ditë do kemi plotësinë atje me Zotin. Dhe thot në 12, sepse tani ne shohim si në pasqyrë, në mënyrë të errët, por atëherë do të shohim Zotin faqe për faqe në përjetësi, tash të njoh pjesërisht, kurse atëherë do të njoh thellë, do të njoh plotësinë. Ashtu sikurse njihemi, ashtu si ne një ditë do njihemi me Zotin në përjetësi. Dhe thot, por tani mbetet besimi, shpresa dhe dashuria, këto të treja. Por më e madhja ndërto është dashuria dhe dashuria do zgjasi deri në përjetësi. Dhe kjo ka të bëj me dhuratat shpirtërore. Dhuratat shpirtërore na shoqërohen me dashurinë dhe kur në kishë ose në familje. Shpesh në familje, gjysma e familjes shkon në kishë, apo shkon vetëm bashortja, bashorti jo, apo e kundërta. Prindrit shkojnë, fëmijët jo, ose fëmijët po dhe prindrit jo, dhe jetojnë në një familje. Ose krijojnë një familje, përbëjnë një familje, disa kanë dhuratat shpirtërore dhe shkojnë në kishë. Dhe ato vinë dhe tregojnë dhe i tregojnë për dhuratat shpirtërore, sa bukur që unë i kam, Zoti më përdor, dërsa ju zdoni të vini me mua në kishë. Okej, i flisni dhe familja vazhdon dhe thotë jo, ne nuk duam të shkojmë në fund. Dhe fillojnë grindjet, konfliktet, mos kuptimet, kesh kuptimet. Dhe të gjithë japin dëshmi të keqe, ata që thonë që shkojnë në kishë dhe kanë dhuratat, fillojnë dhe japin dëshmi të keqe në shtëpi tyre me familjarët, fëmijët, vlezrit, modrat, bashortët. Dhe kjo dëshmi e keqe ndodhë sepse i mungoj dashuria, kanë dhurata shpirtërore, shkojnë në kishë, vendosin duart, por i mungon dashuria. I mungon të japi dëshmi të mirë në shtëpinë e ti. Kështu që si mund të besoj familja juaj të kju, si mund besoj të kisha të kungjili Zotit, kur ju jeni duke dhënë dëshmi të keqe, kur ju nuk keni dashuri. Kështu që ne i përmëndim të gjitha
kriteret e dashurisë që ju të kuptoni jetën tuaj, situatën tuaj, shihni se si ju jetoni, se si është familja juaj, se si është familja me miqt, me komshinjt, me miqtë e punës, me ata që studioni, shihni dëshminë tuaj, sepse kështu njerëzit do tallen me Zotin. Do tallen, do thonë atë kish, pse shkonin atë kish dhe mendoni që jeni të shenjtë, po shihni si jetoni. Shihni se si silleni, shihni fjalët e pista që përdorni, shihni se si i thoni gjërat, shihni shumë gjëra se si ju silleni, që janë mëkate. Ju s'keni dashuri, kështu që njerëzit do tallen me ju dhe do ju tregojnë dëshminë tuaj të keqe. Kështu që dhuratat shpirtërore, të bukura ashtu si janë që Zoti na ka falur, por ne duhet t'i përmbushim ata, t'i kemi dhe t'i përmbushim në jetën tonë dhe t'i jetojmë ato. Në jetën tonë t'i kemi, por të shoqëruar me dashurin. Me dashurin. Dhe ju tani më e dini se ç'është dashuria, kur dikush t'ju pyesi ç'është dashuria, ju do thoni dashuria është mos të bëjmë asgjë të keqe, të pahishme, të paduhur, as thjesht të gënjejmë, as thjesht të mashtrojmë, as të vjedhim, t'i bëjmë keq të tjerëve. Jo, sepse e gjitha kjo është e keqe, nuk duhet, prandaj vëllezrit e motrat e dashura, njerëzit e mi të dashur, burra dhe gra që po më dëgjoni, këto dhurata shpirtërore Zoti jep, dhe Zoti na ndryshon, na transformon, sepse kur na jep dhuratat, ai na heq atë tendencë të mishit të ton, të trupit ton, por ka njerëz që janë kapriqoz, ja konfort, ka njerëz që janë rebel, dhe nuk duan të përulen, nuk duan të përulen Zotit, nuk janë të përulur dhe të thjesht, atëherë Zoti i lën në kapriqën e tyre, dhe prandaj ju keni parë dëshmi të këqija, tek njerëz që thonë që shkojnë në kish, por gjithashtu ju tregoj që në kish ka shumë njerëz që kanë dashuri, dhe kanë dhurata shpirtërore, dhe kanë dashuri, dhe kjo më bën të ndjem krenare, sepse i kam parë, sepse i njoh, dhe këtë ju them që shfrytëzoni këto dhurata shpirtërore që Zoti na ka falur, që Zoti po jep botës, dhe pse besimet e tjera thonë jo, këtu është e shpjeguar, dhe nëse ju vazhdoni thoni jo, sepse jeni i verbër, ignorant, kokfort, por kërkojni Zotit, thojni atë jo Zot, unë lexoj Biblën, unë këndoj, unë shkoj në kishën time, unë shkoj në besimin tim, dhe lexoj Biblën, por unë nuk jetoj këto eksperienca, unë dua të jetoj këto eksperienca, unë dua të të falenderoj, të të pëlqej, dua që ti të japësh mbështetje, të jem me ty, që ti të më përdorësh për të bërë mrekulli, siç përdore këta burra të mëdhenj biblik. Unë dua këtë. Thojni këtë Zoti do ta shihni që nëse jeni sinqert, Zoti do të dëgjoj. Zoti do të dëgjoj dhe do të bekoj. Sepse për Zoti nuk ka asgjë të pamundur dhe Zoti sheh zemrën e përulur. Zemrën e përulur Zoti e sheh dhe bekon atë. Prandaj bekimet janë për të përulurit, për të thjeshtët, për ata që hapin zemrën e tyre për Zotin tonë. Da ju ftoj të gjithve që të flisni me Zotin, kërkojni ati dhe bëhuni pjesë e këtyre bekimeve, të këtyre dhuratave shpirtërore, duke e shoqëruar me dashurin që është gjë më e bukur që mund të ketë një qenie njerëzore në jetë, të kenë dhuratat shpirtërore dhe dashurin. Zoti ju dhën të gjitha këto gjëra dhe Zoti im ju bekoft. Le të lutemi Zotit ton, gjithashtu të lutemi për shumë sëmundje. Ka shumë njerëz që kanë sëmundje në kokën e tyre, sepse i bien flokët dhe kanë plagë në kokë, në fytyrë, në lëkurë, të tjerë janë me kancer, të tjerë janë të sëmurë nga veshkat, nga nyjet, të gjitha organet e brëndshme, kështu që duke qënë se është e pamundur që të përmëndim të gjitha smundje, të gjitha organet, atëhere le t'i kërkojmë Zotit shërim, sepse ai mund të shtridorën e ti që nga koka e deri te këmbët, prandaj Zotit e din gjithë shka, din smundjet e gjithë e cilit, gjithashtu le t'i lutemi
Zotit për ata që janë viktima të magjisë, sepse më flasin shumë që shumë shpirtra i bëjnë të ndjehen keq, që nuk i lënë të flënë, që i lënë që i kanë çmendur, e thënë kështu në mënyrë vulgare, të kërkojni këtë Zotit, kërkojni Zotit, dhe nëse nuk keni ardhur në kishë akoma mos u shqetësoni, sepse Zoti ju dëgjon. Ka shumë njerëz dhe më tregojnë dëshmi të njerëzve që nuk kanë ardhur në kishë, por dëgjojnë mësimin, janë lutur dhe Zoti ka bërë mrekullime ta, i ka shëruar, i ka shlëruar. Prandaj Zoti nuk bën dallime, por sheh zemrën e gjithsecilit. Zoti bekuar, Zoti shenjë. Faleminderit Zot. Faleminderit Atim qellor. Sepse jemi këtu para pranisë tënde, në këtë moment. Faleminderit Zot, sepse jemi duke folur për fjalën tënde, jemi duke folur për dhuratat shpirtërore, duke folur gjithashtu për dashurinë, që mos të bëjmë asgjë të paduhur, dhe gjithashtu Zot duke pritur që ti të shtrish dorën tënde të plotfuqishme, dhe të na ndryshosh, të na çlirosh. Që ti të na ndihmosh të gjithëve burrave dhe grave, të na ndihmosh Zot, që ti jemi të çliruar nga zinxhirët, nga lidhjet, nga të gjitha ato të këqija që djalli ka vendosur te ne, të na çlirosh Zotim nga magjit, nga e keqja, nga mallkimet, të shkatrosh të gjithë veprën e keqe të djallit dhe të na japësh çlirim, shërime Zotim, çlirime. Vendos dorën tënde të plot fuqishme, qofsh ti që shëron, shëron të gjithë burra dhe gratë, fëmijë dhe plejtë që janë të sëmur, që kanë sëmundje të pashërueshme, fëmijë të sapo lindur gjithashtu, të sëmur nga organet e tyre, të sëmur nga sindroma Downit, nga të gjitha këto sëmundjet mendore, të lutem Zotim që ti që një gjithë secilin prej tyre dhe ti sheh dhe dëgjon çdo qenie Zoti im që po të lutet, po të thret dhe po të kërkon mëshirë Zoti im, po të thret dhe të kërkon mrekulli, që të shfaqer Zoti im, që të veprosh Zoti im, duke bërë mrekulli atë i shenjtë, dhe të gjitha këto gjëra ne po ti kërkojmë në emrin e Zotit Jezu Krisht, Birit të dashur, që ti të shtrish dorën tënde të çdo qenie, që nga koka te këmbët, shtri dorën tënde dhe bëj shërime tek organet e brëndshme, por gjithashtu në lidhjet e tyre, në nyjet e tyre, jep shlirime dhe shërime i çdo sëmundje, çdo dhimbje Zoti im. Shi Zoti im që njerëzit kanë etje dhe kanë uri, duan të të njohin Zot, ndaj ti shfaqu dhe bëj që të të njohin. Ki mëshirë për ta Zoti im, ki mëshirë për ata që janë të përhumbur, për të varfrit, për jetimët, për gratë e braktisura, nga fëmijët e tyre, për të gjitha qenie, Zoti im. Pastroj dhe shliroj, ki mëshirë, Zoti im, për ata njerëz që janë të droguar. Zoti im, shliroj, ki mëshirë ati im për ato familje që të kërkojnë që të thrasin për familjet e tyre, sepse po vuajnë nga të këqijat. Zot, shtridorën tënde dhe bëjmë mrekulli e psinjale, faleminderit Zot, faleminderit Atim qelor, sepse unë e di që ti po na dëgjon, ti po na sheh Zotim, dhe po dëgjon lutjen ton, thirrjen ton, faleminderit Zot, sepse ti do na dëgjosh, faleminderit Zot, në emrin e lavdishëm të Jezu Krishtit. Të kërkojmë të gjitha këto gjëra, Zotim, në emrin e Zotit Jezu Krisht, Birit tënd të dashur, për të qoftë lavdia, adhurimi nga sot e përgjithmonë. Faleminderit, Zot, të adhurojmë, Zotim, të japim nderin dhe lavdim, ti je i shenjtë dhe i bekuar, i drejtë, dhe mëshira jote zgjat gjithmonë dhe premtimet e tua janë besnike dhe të vërteta. Faleminderit për mbështetjen tënde, Zoti përjetshëm, të duam dhe të adhurojmë, të gjithë të adhurojnë dhe për ulem para teje dhe të gjithë të njohin që ti ekziston. Faleminderit Zoti im, të dua dhe të adhuroj Zoti im në emrin e Krishtit Jezus. Le të këndojmë korin që thot ku është shpirti i Zotit 173. Për të lëvduar Zotin ton i bekuar qoftë ai. Donde está el Espíritu de Dios? Hay libertad, hay libertad. Donde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay libertad. Libertad, libertad, libertad.
libertad, libertad. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay libertad. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Hay gozo y paz, hay gozo y paz. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay gozo y paz. Gozo y paz, gozo y paz, gozo y paz, gozo y paz. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay gozo y paz. I love the worship, Zoti. Falimderojm Zotin tim. Zoti, ju bekoft të gjithëve. Dhe lejoth që shumë shi bekime është të zbres të gjithse cilin nga ju dhe ju të japja të shfaqet të shpirtit të shenjë që ju të ndjeni atë Zot të gjallë dhe të vërtet që ekziston, atë Zot që shfaqet. Ju faleminderit, Zoti ju bekoft dhe së shpejti.